Qeveria në seancën e mbrëmshme e ka miratuar rezolutën që t'i propozoi kuvendit ta shpall vendin e zbrazët në prokurorin publike pas shkarkimit të Zvërlevskit, por kuvendi është në pushim dhe prej atje nuk përgjigjen se kur do të shpallet konkursi. Nga data që do të shpallen kandidatët, afati është 15 ditë pastaj Këshilli i Prokurorëve Publik ka po ashtu 15 ditë kohë të jap mendim pozitiv ose negativ për çdo kandidat. Kandidatët dhe mendimi i Këshillit pastaj shqyrtohen në seancë qeveritare ku zgjidhet vetëm një kandidat që qeveria do t'ja propozojë më pas kuvendit për zgjedhje. Njëri nga kandidatët, Sefula Osmani, në një prononcim për mediat ka thënë se nuk ka asgjë të keqe që një shqiptar të jetë krye prokurori i përgjithshëm. Është mirë që në Republikën e Maqedonisë pozicioneve dhe vendeve mos u vënë emra dhe nacionalitet, po edhe më pak fe. Ne duhet kërkojmë njerëzit cilët mund ta bëjmë punën. Mos u themi se ky vend është për shqiptare, ky për maqedone, ky është për një vlla ose për një tjetër. Se atëherë përsëri do ikim profesionizmit ose përgatitjes për ta bënë një detyrë dhe mendoj këto tabu duhet të jenë të shlyera në Republikën e Maqedonisë. Unë nuk e ngatroj me politikën, po shoh një fragment, do të thënë ne kemi në politikën aktuale kemi një fragment ku një shqiptar bën një detyrë jashtëzakonshme të lartë shtetit, do të thënë nga funksionet kryesore dhe bën mirë. Kemi edhe raste ku edhe nuk e bën mirë. Kemi edhe të kundërtën, do të thënë kemi edhe shumë maqedonës që kanë pozicione të larta shtetërore, por nuk e bëjnë mirë. Edhe e kundër. Kemi edhe që janë perfekt, që janë. Thënë, në Maqedoni duhet jepet hapësirë për profesionizëm, për krye detyrës denjë. Prokurori i ri publik duhet të zgjidhet me përkrahjen e të paktën 61 deputetëve. Nesër Këshilli i Prokurorëve Publik duhet të emërojë kryerës të funksionit prokuror publik deri në zgjedhjen e shefit të ri të prokurorisë.